Kryerja e remontit të linjave të tensionit të lartë dhe rjetit shpërndarës nga operatori shpërndarjes energjisë elektrike në zonën e Fushkuqes do të sjellë probleme në furnizimin me ujë të pishëm të qytetit të Durrësit gjatë ditës së nesërme. Ndërmarrja e ujësjelljes kanalizimeve në Durrës bën të ditur se gjatë ditës së premte në stacionin e pompimit në Fushkuqe do të mungojë energjia elektrike. Për këtë arsye, uji i pishëm nuk do të mund të transportohet në drejtim të depove shpërndarëse. Ndërmarrja e ujësjelljes kanalizimeve e Durrësit u shërben me ujë të pishëm afro 400.000 banorve që shtrihen që nga Fushkuqja deri në Fushkruj, Vorë dhe Durrës. Ujë i pishëm për të furnizuar konsumatorët e kësaj zone nxirret në pjesën dërmuese të tij nga shtresat ujmbajtëse nëntoksore të Fushkuqes. Ndërmarrja përdor edhe disa burime në zonën e Fushkrujes, por prurja e vogël e tyre bën që përmes tij të furnizohet vetëm zona e Fushkrujes. Ndërkohë, duke nisur nga Fushkuqja, ndërmarrja e ujësjelljes kanalizime e Durrësit furnizon gjithë zonën e banuar deri në qytetin bregdetar të Durrësit, por mënyra se si është ndërtuar sistemi shpërndarjes së ujit të pishëm kërkon që uji të transportohet deri në depot shpërndarëse, të cilat janë ndërtuar në zona të larta dhe nga ku konsumatorët furnizohen me rrjedhje të lirë. Pikërisht dërgimin e ujit deri në depot shpërndarëse e bën stacioni i pompimit në Fushkuqe. Në mungesë të energjisë elektrike, pompat nuk do të mund të punojnë gjatë gjithë ditës së premte, duke mos sjell ujin e pishëm në Durrës. Burimet zyrtare pranë ndërmarrjes së ujësjelljes kanalizimeve bëjnë të ditur se energjia elektrike do të kthehet pas ditën e së premtes, duke mundësuar edhe rikthimin e ujit të pishëm.